The topic for today is hydrogen, nitrogen and ammonia. The chapter 16. Hydrogen is the lightest element. Hidrogeni pra është elementi më i lehtë. Kjo është për shkak sepse ai ka masën molare më të vogël, është e barabartë me 2. Për këtë arsye hidrogeni ndodhet në pjesën më të sipërme të atmosferës. Making hydrogen in the lab. Pra si mund të përgatisim ne hidrogjen në laborator. This is shown in a reaction between a metal and acid. Në këtë rast kemi reaksionin midis një metali që në klasë është zinku dhe acidit sulfurik të holluar. Dilute është përkthimi i holluar. Në këtë rast hidrogjeni i pjesës së acidit zëvendësohet me zinkun. Në këtë rast zinku oksidohet dhe hidrogjeni reduktohet. Pra nga H+ shkon në hidrogjen të lirë në formë të gasit. The properties of hydrogen, vetitë e hidrogenit janë disa. 1. Ai është gazi më i lehtë nga të gjithë gazet e tjerë, gati 20 herë më i lehtë se sa ajri. Është gaz pa ngjyrë, pa erë, pa aromë. Kombinohet me oksigjenin për të formuar ujin, molekulën e ujit. Pra është reaksioni djegjes së hidrogenit me anë të oksigjenit për të prodhuar ujin. The 4. Hydrogen is more reactive than copper, as you can see from the panel. So it will take oxygen from copper oxide, reducing it to copper. The hydrogen is itself oxidized. Pra në këtë rast, hidrogeni ja rrëmben oksigjenin bakrit dhe e redukton bakrin dhe vetë oksidohet nga 0 në ngarkesë pozitive 1. Këtu kemi skemën e përfitimit të hidrogenit në laborator, të cilin kemi përfituar shpesh herë. Marrim këtë elermajerin dhe në të cilin kemi hedhur acidin sulfurik për të holluar. Kemi shtuar disa kokra zinku dhe gryka e elermajerit duhet të jetë mbyllur, ndërsa pjesa tjetër anësore duhet të jetë e hapur me një gyp zhvillimi dhe ky vendoset në këtë cilindër të kthyer përmbys të mbushur me ujë. Në këtë rast, meqense se gazi i hidrogenit është i lehtë, ai tenton të shkojë sipër, pra ndjek këtë rrugën që ne kemi formuar dhe në këtë cilindër formohet hidrogjeni, të cilin ne mund ta provojmë me anë të djegjes, sepse ai djegjet shumë lehtë. Kalojmë tek azoti. Nitrogen me formulën N. Nitrogen is colorless, odorless, unreactive gas and makes up nearly 80% of the air. Pra azoti është një gaz pa ngjyrë, pa aromë, një gaz jo reaktiv dhe përbën gati 80% të ajrit. Azoti zakonisht ndodhet edhe tek substancat organike, sidomos në trupin ton. Ai përbën një pjesë kryesore të formimit të muskujve, të kockave, të lëkurës, të ajrit, të flokëve, të gjakut e të tjerë. Disa nga vetitë e azotit janë: është një gaz pa ngjyrë. 2. It is only slightly soluble in water. Është pak i tretshëm në ujë. It is very unreactive compared with oxygen. Është pak reaktiv nëse ta krahasojmë me oksigjenin. Por ai vepron lehtë me hidrogjenin për të formuar amoniakun, pra me formulën NH3, i cili është shumë i përdorur në industri. Dhe 5. Nitrogen also combines with oxygen at high temperatures to form oxides. Pra azoti kombinohet në temperatura shumë të larta me oksigjenin për të formuar okside. Si për shembull nitrogen monoxide e nitrogen dioxide, të cilat janë gaze helmues dhe ndotës së atmosferës, të cilët në veprimin e shiut formojnë shiun acid. Ammonia ose amoniaku ka formulën NH3. Është një gaz shumë i rëndësishëm në industri, sepse shërben për të prodhuar fertilizerët ose ushqyesit e bimëve, siç njihen. Dhe zakonisht si fillim formohet me anë të veprimit të hidrogenit me azotin, më pas vijnë reaksionet e tjera të formimit të kimikatave të ndryshme që ne i përdorim në industri dhe në bujqësi. Making ammonia in the lab, si të prodhojmë amoniak në laborator, me anë të reaksionit të thjesht midis ammonium chloride, një molekul klorur amoni, në veprimin e gëlqerjes së shuar ose hidroksidit të kalciumit, në cila në këtë rast është marrë në gjendje të ngurtë,
Çfarë ndodh? Ndodh reaksioni i kombinimit të joneve klorur me kalcium dhe formohet kloruri i kalciumit, formohet ujë i lëngët dhe amoniaku, i cili ka një erë shumë të rëndë shkuese. The properties of ammonia dhe vetit e amoniakut në këtë rast është një gaz pa ngjyrë, por me një erë shumë të fortë të shkuese. Është një gaz më pak i dëndur se sa ajri, sepse po të marrin masën molare të tij shkon 14 që ka masën atomike e azotit plus 3 që bëhen nga hidrogjeni, masa molare e tij është 17, dim që masa mesatare molare e ajrit është diku 29. Vepron vrullshëm me acidin klorhidrik, që është në gjendje të gazt, dhe formon një tym të bardhë, pra kloruri i amonit. 4. It is very soluble in water, është një reaksion shumë të shpejtë me ujin, pra tretet shumë shpejt në ujë. Në këtë rast është eksperimenti Fountain Experiment, i cilin e kemi zhvilluar disa herë, të japim dhe si video në këtë pjesë. 5. The solution in water is alkaline, it turns red litmus blue, pra tërësira që formohet nga veprimi i amoniakut me ujin, jep një tërësirë bazike, pra me pH më të madh se 7. Për këtë arsye letra e lakmusit merr ngjyrën blu në prezencën e amoniakut. Kjo baza e amoniakut që formohet, hidroksidi i amonit, është një bazë relativisht e dobët. And 6. Since ammonia solution is alkaline, it reacts with acids to form salts. Pra, përderisa tërësira e amoniakut është bazike ose alkaline, ai vepron me acide të ndryshme për të formuar kripra. Në këtë rast, është reaksion shumë i rëndësishëm i formimit të amoniakut, gazit e amoniakut me acidin nitrik për të formuar nitratin e amonit, që njihet ndryshe në bujqësi si nitrati, pra një plek kimik ushqyes për bimët. Këtu kemi disa detyra, të cilën duhet të zgjidhni së bashku. Ushtrimi 1, 2 dhe 3 duhet të zgjidhni ju. Vazhdojmë me mësimin tjetër, i cili është Making Ammonia in Industry. Si të prodhojmë amoniakun në industri. It's a key chemical. Pra e gjitha ka të bëj me kimin. Pra reaksionet kimike që ndodhin dhe produktet që fitohen. Reaksioni i prodhimit të amoniakut është sa i thjeshtë edhe i vështirë në proces. Është i thjeshtë sepse është një reaksion i tillë, pra veprimi i azotit me hidrogjenin, një molekul azoti lidhet me 3 molekula hidrogjeni dhe formon molekulën e amoniakut. Por pse themi që është reaksion i vështirë? Është reaksion i vështirë sepse reaksioni është i kthyeshëm. Pra the reaction is reversible. Dhe për këtë çështje janë ngritur shumë industri të mëdha që reaksioni jon të mos kthehet mbrapsht, por të zhvillohet vetëm në sensin e prodhimit të amoniakut. Dhe procesi që përdoret për prodhimin e amoniakut quhet the Haber process, pra procesi Haberit. Këtu kemi skemën e prodhimit të amoniakut, ku kemi një boljer i cili shtohet amoniak, shtohet azot me presion dhe hidrogjen me presion me anë të pompës, dhe të dy gazet janë përzierë me njëri tjetrin. Por këtu akoma nuk kemi një reaksion kimik, kemi thjesht bashkim. Pastaj me anë të kompresorit ose pompës shtytëse, të dy gazet e përbashkët shkojnë nëpërmjet këtij tubit edhe pasi shkojnë këtu në këtë kontenjer. Këtu kemi konvertuesin, konverter, ose ndryshe katalizatorin. Në prezencë të katalizatorit, të dy gazet, azot dhe hidrogjen, bashkohen me njëri tjetrin dhe në këtë pjesën formohet amoniaku. E qëse kemi një kompresor i cili na shtyn gazet në këtë drejtim, kjo është arsye që amoniaku bashkë me dy gazet e tjerë, azot dhe hidrogjen, që nuk kanë reaguar, pra kanë ngelur disa molekula që nuk kanë reaguar, vinë në këtë pjesën këtu, pra në këtë kontenjerin këtu. Në anë të ftohjes, ky kontenjer është i rrethuar me ujë, në anë të ftohjes, amoniaku dhe në prezencë të ujit tretet lehtësisht në ujë. Pra ne thamë më sipër në mësimin e sipërm që amoniaku tretet lehtësisht në ujë. Për këtë arsye, ai largohet me anë të kalimit të ujit në këtë rubinetin këtu. Ndërsa azoti dhe hidrogjeni, i cili ngeli pa vepruar,
kthehet mbrapsht me anë të këtij sistemi në këtë drejtim, pra në drejtimin majtas. Pse bëhet ky veprim? Bëhet për arsye që azoti dhe hidrogjeni të mos largohen, por të vendosen prapë në sistem. Pra ky është një cikël jo i mbyllur, pra i vazhdueshëm, derisa i gjithë azoti dhe hidrogjeni të bashkohen dhe të formohet molekula e amoniakut. Dhe këtu kemi the storage tanks ose tanket mbledhës të azotit, të amoniakut, që në këtë rast është tretësirë alkaline. Këtu kemi shpjegimet me radhë, pra hapat, hapi i parë, hapi i dytë që i shpjeguam më sipër. Kushtet në të cilat ndodh ky reaksion është i tillë që temperatura e bashkimit të azotit dhe hidrogjenit është 450 gradë Celsius, katalizatori është hekur. Pra, nëse kemi prezencë e katalizatorit dhe temperaturën e lartë dhe presionin e lartë, ndodh që reaksioni të zhvendoset në krahun e djathtë, pra në prodhimin e amoniakut. Sa më shumë t'i përmbahemi këtyre kushteve standarde, aq më e madh është rendimenti i prodhimit të amoniakut. Si mund të përfitohen dy reagentet kryesorë, azot dhe hidrogjen? Azoti, meqense kemi një pjesë të madhe, shumë 80% të ajrit është azot, azoti përfitohet nga ajri, ndërsa hidrogjeni, meqense është një gaz i cili mund të fitohet me anë të gazit natyror metanit, me anë të veprimit me ujë, ky është reaksioni kryesor i përfitimit të hidrogjenit, por hidrogjeni mund të përfitohet edhe nga cracking alkanes ose këputja e alkaneve, por mund të përfitohet edhe me procesin e elektrolizës. Improving the yield of ammonia. Në këtë rast, çfarë është yield? Kemi mësuar që yield është përqindja e prodhimtarisë, në këtë rast të amoniakut. Pra, sa më e madhe të jetë prodhimtaria, aq më i madh është rendimenti dhe aq më efektiv është reaksioni jonë që na shërben për të prodhuar amoniakun. Pra, në këtë rast, na duhet që zhvendosim ekuilibrin në krahun e djathtë. Dhe për të zhvendosur këtë ekuilibër, duhet që të kemi parasysh kushtet kryesore ku ndodhet një reaksion kimik, të cilat janë temperatura, presioni, përqendrimi i reaktantit dhe përdorimi i katalizatorëve. Dhe kushtet standarde me të cilat amoniaku prodhohet, ne e pam që ishin temperatura 450 gradë Celsius në prezencën me presionit të lartë. Dhe, siç e kemi këtu, 350 gradë Celsius dhe 400 atmosferë. More about the raw materials. Këtu kemi një informacion në lidhje me materialet që prodhohen në industri. The panel on the opposite page shows how the raw materials are obtained. Pra, këtu kemi treguar se si fitohen komponimet e ndryshme në industri. Air and water are easy to find, but you need natural gas, methane, or hydrocarbons from petroleum to make hydrogen. Pra, për të gjetur ajrin dhe ujin është e lehtë, por për të gjetur gazin natyror dhe hidrokarbonet duhet që të shpojmë tokën dhe të marrim crude oilin ose naftën e zezë, nga cilat të prodhojmë hidrogjenin. So, ammonia plants are usually built close to natural gas terminals or petroleum refiners. Pra, çfarë kuptojmë nga kjo? Të gjitha industritë e prodhimit të amoniakut zakonisht janë ngritur pranë industrisë së naftës, për arsye për të kursyer edhe transportin e hidrogjenit. Pra, hidrogjeni prodhohet në ato pjesë ku kemi edhe petroleum, pra natural ose në gazi natyror. In fact, many petroleum and gas companies now make ammonia as a way to increase their profits. Pra, tashmë njerëzit janë bërë më të zgjuar dhe kanë kuptuar rëndësinë e prodhimit të gazit natyror dhe naftës dhe e përdorin ato përveç se si lëndë djegëse, e përdorin edhe si mënyrë për të përfituar hidrogjen edhe më pas për përfituar amonin ose amoniakun. Më pas ky amoniak që është prodhuar shkon në industri të tjera për përfituar fertilizerët ose ushqyesit organik për bimet. Ky ishte mësimi për sot. Ju lutem shikoni pak ushtrimin numër 2 dhe 3 dhe jepni përgjigje. The ammonia in heater. Now we are going to put it in a bath of water.
By this experiment, we learned that ammonia can be easily dissolved in the water and showing us this beautiful fountain.